Përshëndetje. Sot kam vendosur të përgatit për festën e Bajramit, shëqerpore shumë të shpejta, po ashtu edhe të shishme. Për momentin jam në kuzhinë të familja ime, të vllazërit dhe të kunotat tu në Austri, për bërësit pra që nevojitën janë 500 gram mil, 150 gram shëqer pluhur, 50 gram griz, 70 gram lejthia të bluara, 2 kuq të veve, 3 vezbro komplet, 20 gram pluhur përpjekje, edhe 200 gram gjalp ose buter në temperaturë të dhomës. Për shërbetin nevojitën 1 liter uj, 1 kg sheqer, cilët pra shërbetin e zina me njëherë, sepse duhet me qenë shërbeti i ftoft, edhe sheqerforet duhet me qenë të nxehta. E zina shërbetin për 15 minuta. I shtojna 3 vezet që janë komplet, ande i shtojmë 2 kuqt e vezeve, e shtojna gjolpen ose poterin me temperatur të dhomës, pra me qenë kështu but, edhe i përzina spori me dorë. Dalin shumë të shishme, pra edhe përgatitin po ashtu shumë shpejt. E shtojna sheqerin pluhur. Grizën. Lejthijat e bluara. Andaj e shtojna një paket e gjysë pra pluhur për pjekje, që i bjen pra 20 gram, jo mja që i dyjat, një gjysë. Edhe shtojmë millin nga pak, dal nga dal kështu. Dhe sa të bëhet një brumë homogen. Brumi është gati, është prokështu shumë i butë, pak drosën e kuzhinës e lyna vetëm një gri me vaj, që mos në gjitit pra brumi. Edhe vetëm pak pra duhet të lyna me vaj, i ndojna format pra sheqerporet. Në këtë malsi, ku edhe tepsim pra e lyna me vaj, renditim sheqerporet një nga një. Për mi, për dekoracion, i kom blektu në Austri, lejthia janë shumë të mira, që tombla, të karamelizume me susam, mundeni edhe vetëm një lejthi kështu ndryshe, që shë janë normal, mja qitë për mi,
edhe dukën kështu pra, shumë të mirë bonë. Per dekoracion pra. Kështu pra i renditim të gjitha shëqirëporet një nga një, me nga një lejthi. Edhe shëqirëporet i kemi kry pra nga kjoj brëm dollin, një tepsi kështu katrore e gjomit edhe një e vogël. Ishtina pra më pjek shëqirëporet në temperatur 200 grad për 20 minutë ashtu. Shërbeti pra është zirë edhe larguina, e le muftof, shëqirëporet ishtina pra në furë më pjek. Shëqirëporet i kemi pjekur edhe dukun kështu. Tash ja hedhim shërbetin pra, shërbetin eftoft, shëqirëporet me qenë të nxehta. Edhe shëqirëporet pra, ja u hedhim shërbetin, shërbeti fto, shëqirëporet e nxehta me qenë. Shërbetin, ja kemi hedhë pra shërbetin, edhe i lem kështu, ta shvillojmë pra e pin krejt shërbetin, si kurse aje të psia e vogël, e ka pi shërbetin me njëherë, edhe këtu pra ta shë pin krejt shërbetin. Juve ju përshëndes për zemërsisht nga Vjena e Austrisë, juroj agjerim këndshëm edhe të letë pra në vazhdim, ja vlen pra këtë recetë e shëqërporeve me përgadit për bajram, deri në recetën e radhës, Miro pofshim.